Atëherë rifillojmë mbledhjen pas edhe pushimit kërkuar nga ne, me qëllim që të shmangim edhe debatet e diskutimet, duke përsëritur edhe qëndrimet. Kemi një propozim konkret në raport me agendën dhe mënyrën, modalitetet e zhvillimit të dëgjesave publike dhe dëgjesave me kategori të caktuara, kryetar bashkish, këshilltar, ish kryetar bashkish, apo personalitete që janë të kësaj fushe. Sigurisht duke respektuar gjitha etapat që unë i ngrita si shqetësim që nuk janë respektuar, që duhet i bëjmë me urgjencë, të gjejmë gjitha mënyrat që të ecim me shpejtësi. Për dëgjesat që të kursejmë edhe kohën dhe të kapim atë kohën që është e domosdoshme që nxirret këtu edhe si justifikim, ne kemi si propozim që dëgjesat të realizohen në kuvend, dëgjesat për kryetarët e bashkive, për këshilltarët, ish kryetarët e bashkive, transmetohen live në gjitha rastet. Ne jemi këtu si komision, i gjithë komisioni, dëgjon kryetarët e bashkive, ballafaqon tezat, idet, mendimet e tyre, ndërsa dëgjesa publike të konsiderohen dhe të bën vetëm ato dëgjesa që vinë si kërkesa nga komunitetet. Dhe për organizimin e tyre sigurisht duhet merret një palë, në këtë rast ajo që kemi kërkuar në ndihmë, ambasada zvicerane nëpërmjet projektit të bashki të forta. Transparenca është maksimale, koha fitohet, ta fillojmë që ditën e premte nëse ka përcjell ato etapat të webit edhe të palës që do organizoj takimet dëgjesat publike. Këto i kemi në kompetencë ne, nuk kemi nevojë për palë tretë, i thrasim dhe nisim. Nesër ose është ditë seance, që ditën e premte ne jemi të gatshëm, nisim pa vonesë dëgjesat për reformën territoriale. Faleminderit. Falni që ta kuptoj. Propozimi është që në datën 13 mars, ditën e premte, në vend që të shkojmë të takojmë grupet në Shkodër, të sillim Shkodrën këtu. Fjalë që bie. Po. Një pjesë e këtyre takimeve të propozuara nga ana juaj janë seanca dëgjimore, që komisioni, edhe komisionet tjera parlamentare, sipas gjithë traditës, i thrasin njerëzit, dëgjojnë, bëjnë pyetje përgjigje, njerëzit ikin. Ato quhen dëgjesa të mirëfillta publike, bëhen pranë komunitetit dhe ne shkojmë pranë komunitetit. Për të mos humbur kohë, megjithëse unë nuk mendoj se jemi në kushte të humbim kohë dhe do them diçka në lidhje me mënyrën se si po punohet deri tani, por po e lëm në fund. Seancat dëgjimore me këta që keni listuar ju, ne mund të fillojmë sa më shpejt jetë e mundur. Qas pak qargu, edhe bashkëpunësia nëse do mendohet që ashtu. Këtë mund ta fillojmë. Këto janë personazhe, personalitete që e njohin mirë pushtetin vendor, që ju gjykoni, që ne gjykojmë, biem dakord për numrin, kompozime dhe ecim përpara. Takimet komunitet duhet t'i organizojmë minimalisht nga një për çdo qark. Dhe aty shkon dhe vjen komuniteti me lajmërime publike, me kërkesa duke marrë shqyrtim kërkesat webit, duke marrë shqyrtim edhe në konsiderat kërkesat që mund vinë nëpërmjet postës zakonshme apo emailit, dhe përcaktohet agenda, sot jemi atje, nesër pas nesër mund të jemi atje, dhe dëgjojmë dhe komunitetin, por bëjmë seancë dëgjimore edhe me njerëz që e njohin problematikën e pushtetit vendor. Ndarja në këtë mënyrë na lejon e para të ecim përpara, e dyta e bën, besoj unë, shumë transparente gjithë procesin, e treta na lejon që pjesën më të madhe të takimeve tona të jetë transparente edhe të jetë e transmetueshme nëpër mass media, se duke qenë në Tiranë, na lehtëson dhe në punën që të mos kemi zhvendosje pafunda dhe eliminojmë dhe dregat e punës që besoj të gjithë e dimë që janë çaste për të shtuar kile më shumë se sa për të diskutuar. Pra, ky është propozimi apo jo? Pak a shumë ky është propozimi dhe besoj është mendoj që jemi në terren përbashkët këtu sepse japim zgjidhje për çështjes. Po, koleg, unë mendoj që objekti kryesor dhe synimi kryesor i këtij komisioni në fakt duhet jetë produkti final, rezultati final dhe jo ky rezultat të arrihet në presionin e kohës. Për hir të vërtetës, mendoj që në mënyrë që pikërisht arrijmë një produkt të duhur, duhet të ndjekim hapat
e duhur, pa anashkalu dhe pa bypassu disa prej momenteve thelbësore në punën e këtij komisioni, siç është padyshim dëgjesat publike. Dhe unë nuk e kuptoj, edhe ma shkas edhe nga fjala e kolegut, se si mund të realizohet ose se si mund të keni ju një dokument gati në këtë pikë ku jemi ne, pa pas fillu akoma me dëgjesat publike për shembull. Dhe pse u dashka ne të kemi një projekt ose një propozim në këtë moment, ndërkohë që nuk kemi fillu akoma me dëgjesat publike. U tha përpara këtu që ne jemi avancu, ne kemi projekt, ju s'keni projekt akoma. Një propozim. Po, shu tha, po nese. Ta thot prapë e dyta. Nuk ndjes. Po mirë, po nuk për të 2022-shit e tha me drejt zoti Boçi që ky komision nuk është mbledh për të analizuar dhe për të punuar me një dokument të 2022-shit, sepse sikur asgjë mos jetë, nëshimet janë të jashtëzakonshme, minimalisht demografike, por edhe Okej. Ju e keni këto, por e thatë edhe vetë, po s'ka problem. Nese. Mendoj që ne duhet fokusohemi tek organizimi siç duhet i dëgjesave publike. E para, dhe këtu po marr prapë shkas nga diskutimi hapës i juaj, unë mendoj që dëgjesat publike në respekt edhe të paritetit që përfaqëson ky komision, frymës paritetit, dëgjesat publike nuk mund të organizohen në ambiente të bashkive, e para. E dyta, mendoj se dëgjesat publike janë krejtësisht të pavlera nëse realizohen vetëm me specialistë të institucioneve të bashkive, pasi gjithë e dim to dhe është e kohë të bëjmë sikur nuk jemi koshient për faktin që specialistët e bashkive janë krejtësisht persona në mos politik, të paktën të influencueshëm politikisht nga drejtuesit e institucioneve. Dhe shkojmë aty të harxojmë kohën të dëgjojmë në petkun e specialistëve mbrojtjen politike të njërit variant, nuk shkon. Po ashtu mendoj që edhe organizimi, po në frymën e paritetit të dëgjesave publike, para duhet bëhet nëpërmjet mjeteve të komunikimit masiv, ku sigurohet informimi i qartë i pjesëmarrjes së qytetarëve, mundësisht edhe të specialistëve, por pa përjashtuar edhe qytetarët, pasi gjithë, paktën kush është marrë me pushtetin lokal e ka krejtësisht mirë parasysh impaktin e fortë që ka këto vendimmarrje kryesisht tek qytetari. Dhe kryesisht tek qytetarët e disa zonave apo njësive administrative të cilët preken direkt nga çdo vendim që do të marrin ky komision. Për tjerat pastaj i ezauroj edhe zoti Boçi edhe janë çështje që ne kemi dakordsi për atë. Faleminderit. Atëherë, shkurtimisht se dua të gjej mënyrat se si të bashkëpunojmë me të drejtën, po në propozimin që ne kemi bërë. Nëse ne shkonim, po marr rast në Elbasanit, se megjithëse di përmend çka ka Makollaj. Bënim këto takimin në Elbasan, në takimin e parë me zgjedhjet vendor do dëgjonim grupi që do shkonte atje, 6 nga neve, 3 nga opozita, 3 nga magjoranta, do të bisedonim në takimin e parë me 37 njerëz. 7 kryetarë bashkish, 14 deputetët dhe të magjorantës dhe të opozitës të 14 të Elbasanit, kryetarin e Këshillit të Qarkut dhe kryetarët e grupeve të këshillave bashkiak. Sepse unë besoj që kryetari i grupit të Këshillit Bashkiak Socialist në Librazhd dhe ai i grupit Demokrat Librazhd është një përfaqësues i mirë i shqetësimit të Librazhdit. Siç besoj që ai prej njerëzit është një përfaqësues i mirë i shqetësimit të asaj zone. Duke mbledh gjitha njerëzit bashkë në një dhomë, do kishim mundësi të bënim një diskutim të mirë qenë për problemet që ka kjo zonë, po do flitshim me 37 veta. Në takimin e dytë, atë me stafe teknike, do kishim 40 deri në 50 veta midis nënkryetar, sekretar përgjithshëm, drejtor agjencisë varësie nga secila prej bashkive. Dhe kishim mundësi të merrim inpute nga shumë pika. Në një dhe në takimin e fundit, ai është takimi i hapur me publikun, do kishim 150 veta ndoshta që mund të bënim diskutim të hapur me një grup më të madh njerëzish. Kjo do na mundsonte që të lëviznin 6 antar komisioni,
3 nga maggjoranca, 3 nga opozita, dhe një ditë të takonim rreth 250 veta, të merrnim opinion nga 200 njerëz, dhe diskutonim me 200 njerëz. Inversi, që të ngrejmë 200 njerëz të sjellim këtu, na është duket pak Nuk është dëgjesa publike përcaktohet qartësisht, dhe kush është marrë, po them edhe një herë. Bashkitë organizojnë shpesh, paktën Bashkia Shkodër ka qenë në vend parë për organizimin e dëgjesave publike dhe përcaktohet qartë që është dëgjes publike. Ajo që thoni ju është dëgjes me ekspert, mund të jetë dëgjes me përfaqësues apo një komunikim ndërinstitucional, por nuk është dëgjes publike. Dëgjes publike është dëgjes me dyert hapura për publikun, ku mund të përfshihen aty dhe do të ishte shumë më mirë, kishte prezenca dhe të ekspertëve të fushës. Por dëgjes publike është dëgjes me dyert hapura. Ato që po e them edhe herë është një komunikim ndërinstitucional normal ose një komunikim me ekspert të fushës. Për kufizuim termash mund të diskutojmë gjëra gjatë se çfarë është dëgjes publike, është debat që mund ta bëjmë. Unë përveç termit, unë po them, unë mendoj pa hyrë në terminologjinë që këtij komisioni i duhet shumë që ne të shkojmë ditë në Shkodër dhe të takojmë të gjithë kryetarët e bashkive. Të gjithë kryetarët e grupeve të këshilltarëve bashkiak, si socialist, si demokrat. Të jenë aty dhe dëgjojnë për problemet që ka edhe Shkodra, edhe Vaudejes, edhe Malësia Madhe, edhe Fusharës, edhe Puka, dhe të dëgjojmë problemet që kanë secili për këtyre. Unë mendoj që ne duhet dëgjojmë edhe problemet që kanë deputetët, përfaqësues, qofshin këto të PS-s apo të PD-s, që të na thonë zonat ku janë zgjedhur, si mendojnë ata funksionimin e përditshmërisë së pushtetit vendor. Dhe unë besoj që ky diskutim është diskutim i dobishëm të ndodhi një ditë të tërë në Shkodër, dhe nuk e shoh kush është. Pastaj, a duhet që një ditë caktuar të dëgjojmë dhe një komunitet caktuar që na ka shkruar, nuk jam kundra asaj, s'kam thënë kurrë që asnjëherë që një moment caktuar, por ama si fillim, unë besoj që problemet e Fusharzit, midis kryetarit Fusharzit, kryetarit grupit këshilltarëve socialist dhe kryetarëve të grupit demokrat në Këshillin Bashkiak, gjasat janë që ata njerëzit do na i thonë me ndershmëri, me drejtësi si e mendojnë ato problemet e tyre. Sigurisht një moment caktuar ne duhet të pyesim edhe qytetarët. Patjetër, po të fillojmë me këta të cilët qytetarët i kanë zgjedhur. Qytetarët e qytetit tyre i kanë zgjedhur? Po me këtë mekanizmin, prapë ju them, me këtë mekanizmin që t'i sjellim ata këtu, kërkohet të lëvizim 60 veta të vinë këtu, në vend që të lëvizim 3 nga neve apo 6 nga ne shkojmë këtu. Po. Ja, Ramadan, se ka kërkuar zoti Dule. Unë së pari do ju lutesha bashkëkryetarëve të shmangin mënyrën kaotike të debatit dhe të diskutimit. Do të mbështes plotësisht propozimin e zotit Boçi. Është besoj propozimi që ka përmbajtje, sepse ne çfarë na duhet? Supozohet se nesër vemi në Berat, ose duhet të ishim sot, të bënim çfarë? Të dëgjojmë 37 veta? Po ju a them unë mendimin, 32 janë me qëndrimin tuaj, 5 janë me qëndrimin ton, mbaroi muhabeti e zauruam ciklin. Ky është qëllimi. Ajo që besoj se na duhet, nëse duam të jemi të sinqert me njëri tjetrin dhe me misionin që kemi marrë përsipër. Dhe nuk do shpikim rrotën. Është një procedurë që ka ndodhur. Le ta nisim nga burimi. Të premte në mëngjes, a mund t'i kërkoni nderin ministrit të pushtetit vendor, t'i japim një seancë 4, 5, 6, 7 orë sa do, të na detajojnë nga këndvështrimi i qeverisë se cila kanë qenë rezultatet e reformës territoriale administrative të 14-s, pozitivet, negativet, e para. E dyta, le të kontaktojmë kryetarët e bashkive dhe kryetarët e këshillave të qarqeve që janë të zgjedhur, se prefektët nuk besoj se na hynë në punë në këtë diskutim. Kush është gati që të vi për audiencat e para, 22 orëshe? Këtu jemi në dispozicion. Po të vemi në Shkodër kemi 12 orë, këtu kemi 120 orë, që mund të jemi në vazhdimsi dhe të dëgjojmë të gjithë radhazi.
Dhe ajo që është e rëndësishme për mua është në këtë epokë digjitale, me këtë qeveri që kana super na ka digitalizuar, kur do hapim një platformë dhe të bëjmë me dije se ne si një komision transparent jemi të hapur që të dëgjojmë çdo ish kryetar, çdo ish këshilltar, çdo OJF që merret me pushtetin vendor, çdo organizëm që përfaqëson diçka dhe dikë, të vi të na paraqesi mendimet, këndvështrimin e vet për ndarjen territoriale administrative në përgjithësi apo për zona të veçanta në veçanti. Dhe pasi të kemi ezauruar këto faza, nuk do na duhet të shkojmë në çdo bashki. Do na duhet të shkojmë në ato problematike. Po të vesh për shembull, nuk qëndron se nuk ka probleme, po them në bashkinë e Roskovecit, mund t'ju thonë që ne nuk kemi asnjë problem, jemi të kënaqur me reformën territoriale administrative. Nuk është nevoja të vemi ne që të dëgjojmë lavdet, po në krah mund të ketë një bashki që ka probleme dhe duhet të jemi aty. Më lejoni që të ndaj pak me ju konceptin e dëgjesave publike. Ka të drejtë që insiston. Bardhi. Ne na intereson mendimi komunitetit. Dhe i cilit komunitet? I atij komuniteti që është prekur nga reforma territoriale administrative e 2014-s. E bëjmë në Vlorë. Në qoftë se qytetari i njësisë administrative të theologos në bashkinë e Finikit, ju them një shembull, nëse mund të vi një në Vlorë për të shprehur mendimin e atyre banorëve, i duhen 7 orë për të ardhur në Vlorë. Do vi? Nuk do vi. Sepse nuk do t'i bie rasti as të diskutoj, as të shpreh mendime, as ta dëgjoj njeri, ose mendimi i tij të humbasi midis mendimeve të 150 të tjerëve. Ndërsa nëse në mosën e të gjithë një grup 3 vetash do shkoj të shikoj në teren, do konstatoj dhe do të prek pasojat e reformës territoriale administrative. Prandaj, le të jemi pak më krijues në konceptin e dëgjesave dhe në konceptin e përthithjes së mendimit të komunitetit. Dhe të nderuar bashkëkryetar, është e papranueshme që operojmë pa specialist. Është dhuratë e padhuruar. Dhe do ju lutesha me që u fol dhe u stërfol për një platformë koordinimi dhe organizimi është elementare. Edhe ajo që thashe insistoj, ta hapim, ta bëjmë publike që kushdo që do të paraqitet në komisionin ton me një kohë të kufizuar që do ta përcaktojmë të gjithë së bashku, të krijohet mundësia për një dëgjes, nëse përfaqëson diçka ose dikë. Ju faleminderit. Faleminderit. Një vëmendje kam vetëm përpara. Nuk me të drejtën dhe them shumë sinqerisht të gjën. Nuk mendoj që nëse do shkonin Berat nesër, megjithëse u mor si shembull, apo qoftë në Vlorë, dhe do takonim këto njerëzit që përmendun në listë, do merrnim një mendim politik një krau, sepse unë mendoj që në këtë fazë ne të shkojmë të them njerëzve, ore kemi pyetje. Çështja e financave vendore, si ka funksionuar? Dhe nëse i pyesim këtë pyetje, gjasat janë që nuk do të jetë një debat, një diskutim i cili do vi me ka politik. Nëse ne i themi, dëgjoj, çështja e dhënies leheve ndërtimit për shtëpia në fshat, si ka funksionuar? Çështja e ndihmës ekonomike apo shërbime të tjera sociale, si ka funksionuar? Nëse ne nisim këtë proces nga funksionet dhe kompetencat që bashkitë kanë, dhe shkojmë të bëjmë një diskutim të sinqert me njerëzit që e kanë këtë hall për ditë në kurriz, për ta zgjidhur për qytetarët, ore dëgjoj, këtë funksion. Çfarë problemi keni? E bëni dot, se bëni dot, çfarë ka funksionuar, çfarë s'ju ka funksionuar? Gjasat janë që nuk do ngecim në hulli politik, ku 32 do mendojnë një mënyrë dhe 7 do mendojnë një mënyrë tjetër. Gjasat janë do bëjmë diskutim të mirëfillt, që dhe anëtarët e nderuar të komisionit të kenë mundësi të thonë, dëgjoj, këto çështje duhen zgjidhur në mënyrë. Nëse do ta zbresim këtë çështje direkt, siç shtyhet në një çështje harte territori, do ngecim në hulli politik ose partizan, se politik do jemi gjithmonë. Ndërkohë që unë mendoj që ka një debat dhe kemi një oportunitet për të bërë një diskutim me qytetarët, me të zgjedhur vendor, për funksionet, për kompetencat që bashkitë kanë dhe për mekanizmat dhe mënyrat që ato kanë për t'i zbatuar siç duhet ose jo siç duhet të kompetenca.
logjika që të shkonim ne atje ishte një logjik të cilin e kemi propozuar që në agjendën e mëparshme, pra që në dokumenti që ne kemi miratuar ishte propozuar kjo si mekanizëm, për të facilituar mbledhjen e opinionit paralelisht në gjithë territorin. Pra, nëse ju mendoni që do ta bëjmë këtu dhe ta bëjmë maraton këtu, e shohim dhe atë si opsion, s'ka si problem. E para, e dyta, e dyta, ne duhet ndajmë dy gjëra, që unë besoj që është shumë e arsyeshme, dhe ndoshta s'ka një arsye pse të mos ndajmë. Secili prej nesh si antar komisioni apo grupe antarësh komisioni duhet jeti lirë të takoj çdo grup që mendon që përfaqëson njëri dhe janë dy gjëra të jenë takime që antarët e komisionit bëjnë për këtë çështje dhe është një gjë tjetër takimet formale të komisionit, takimet dhe ftesat formale të komisionit. Pra, kur ka grupe interesi që duan takojnë, 2 veta, 3 veta, dikush nga qarku i tij, dikush një qark tjetër, dhe në këtë pikë nuk ka nevojë që çdo grup i cili janë në një qytet apo në një fshat që do të dëgjohet nga gjithë komisioni. Mund dëgjohet nga grupi deputetëve që vinë nga i qark apo nga grupi që mbulojnë atë territor dhe ta përfaqësojnë atë shqetësim më pas në komision. Por thelbi i punës është nëse duam që të dëgjojmë maksimumin e mundshëm të njerëzve, kjo gjëja nuk bëhet dot këtu. Në numra operacional, mundësia që të takojmë të i thrasim njerëzit këtu, patjetër do të thrasim kryetarët e bashkive, do të thrasim disa këshilltar, do të thrasim. Mundësia që të gjithë këtu ne jemi këtu 16 veta. Ndërkohë që nëse ne ndaheshim në 4 grupe apo në 3 grupe, mund dëgjonim paralelisht dhe më pas të rikthenim këtu opinionin e shumë njerëzve dhe më shumë. Logjika këtu vjen komplet nga e kundërta. Unë kërkoj që dëgjojmë më shumë njerëz, jo dëgjojmë pak njerëz. Kështu që kjo ka qenë sugjerimi dhe kjo ka qenë logjika. Po. Atëherë ja 1 minutë zonja Mbylykbashi. Po. Po meqense po hecin atë vazhdën e debatit që po bëjmë bashkë edhe në bazën atyre që u diskutuan, sepse kemi ngecur tek pjesa që do e bëjmë dëgjesën në vendin e caktuar apo do ta bëjmë këtu dhe ku është efektiviteti më i madh? Është takojmë shumë njerëz apo takojmë pak njerëz? Sepse kjo ana numerike ndonjëherë edhe ngatron. Takosh shumë njerëz nuk do të thotë që ti je më efektiv. Mund të jesh edhe shumë kaotik. Dhe çështja është që këto 4 takimet brenda një dite, kur i thua virtualisht, duken bukur, por fizikisht u tha këtu, nuk e ke kaq kohë në dispozicion të bësh 4 takime brenda një dite, se minimalisht një takim me 35 veta zgjat mbi 2 orë. Mbi 2 orë, se po thua që do të dëgjojmë shumë veta, do të dëgjojmë 35 veta. Po zgjat mbi 2 orë, se do flasin nga 5 minuta ata, bëhemi logjik tani. Kurse mundësia për të qenë efektiv është këtu, ku në kohën e kemi pa kuvizim, sepse e kemi marrë përsipër këtë detyrë, dhe ai që flet mund të flasi të shtrojë argumenta mbi 5 minuta, se në 5 minuta ai nuk përmbledh asgjë. Është logjik kohore kjo. Dhe ne mendojmë, dhe unë personalisht, jo se kemi të njëjtin mendim dhe komandon dikush, por po dalin si mendime, mendojmë që jemi më efektiv ti zhvillojmë këtu dëgjesat, ti hapim që ditën e premte, dhe jo vetëm mbi bazën e detyrimit, por edhe mbi bazën e dëshirës, edhe kjo është shumë e mirë. Ka dhe njerëz që duan të japin mendime, janë personalitete që ndoshta ne na shpëtojnë nga ato thirrjet zyrtare të organizimeve tona. Dhe patjetër që është edhe paragjykimi që në një ambient ku 32 veta vinë nga një përfaqësim politik i caktuar, kanë të njëjtin mendim dhe pjesa që mbetet 7-10 s'ka rëndësi, kanë një mendim tjetër. Dhe se si funksionojnë mendimet e tyre, ne pak a shumë e dim, ne bëjmë sikur se dim dhe do zbulojmë diçka të re, ose presim, mundet, po si mundet ne e dim shumë mirë se si do i parashtrojnë, çfarë do thonë. Ndoshta këtu njerëzit janë edhe më të lirë në dispozicionet e të kohës që kanë. Mund vinë dhe njerëz tjerë përtej këtyre përsaktimeve politike dhe mendoj që mos hym më tepër në debate, duke i dhënë drejtën gjithë secilit që të thojë argumentat e veta, sigurisht se nuk po kërkoj mbylljen e mbledhjes, por
duhet gjetë një dakordsi në këtë pikë. Dhe përderisa ne shprehim vullnetin që të ecim shpejt, të ecim me dëgjesa, paralelisht kemi dëgjesa publike edhe me komunitetet, kjo tregon qartazi që ne kemi një vullnet tepër pozitiv që ne të avancojmë në punën e këtij komisioni. Ato mendimet të atyre njerëzve që e kanë përsipër këtë punë, ne do t'i marrim edhe këtu dhe atje, në mënyrë të njëjtë të barabartë. Madje këtu më shumë të argumentuar, sepse mund t'i bëjmë pyetje edhe detajuese, që atje me 35 veta nuk i bëjmë dot. Dhe pse jo, unë jam antar i komisionit dhe po e përsëris ndoshta këtë. Pse unë mos dëgjoj të gjitha shqetësimet e qarqeve të ndryshme, pse të marr pjesë vetëm në 3 qarqe të veriut për shembull. Sepse edhe unë dua një mendim të formësuar. Në veri mund të ketë një mendim tjetër dhe duhet ketë, sepse shpopullimi aty është më i madh. Në jug ka një mendim tjetër se numri i bashkive aty është më i madh se sa në veri, sikurse në qendër ndryshon. Dhe unë do formësoj qëndrimin tim, do bindem dhe unë. Dhe s'mund ta kemi të parcelizuar dhe në fund fare ta bëjmë një edhe një tjetër bëjmë 3. Jo, fare. Ne kemi qëndrimet tona dhe duam që ato t'i shprehim në bazë dhe të informacioneve që sillin ekspertët, dëgjesave, edhe nga njerëzit që kanë këto funksione dhe sigurisht edhe nga publiku. Po, zonja Mbilykbashi, se ka kohë që ka kërkuar. Faleminderit. Para së gjitha është në mbledhjet e mëparshme dhe në këtë mbledhje ne vazhdojmë të diskutojmë kohën dhe cilësinë e reformës. Padyshim që objektivi jon i përbashkët dhe kryesor është një reformë me cilësi. Por është po aq e vjetër sa historia shpreha koha shflori, kështu që përdorimi i kohës me eficiencë dhe për të arritur rezultatet e duhura, duke pasur objektiv qendror padyshim cilësinë e reformës, është gjithashtu një objektiv i rëndësishëm përdorimi i kohës ashtu siç duhet. Vazhdojmë edhe kthehemi në disa diskutime që padyshim ne kemi bërë një miratim të një plani pune në mënyrë të përbashkët, duke vendosur edhe mundësinë që edhe mund të rishikoheshin etapat dhe faza të këtij plani pune. Por në këtë plan pune kemi përcaktuar që do të ketë 2 dëgjesa, pra 2 ture dëgjesash dhe gjithashtu një pyetësor. Dhe kemi folur që në mbledhjet e mëparshme, duke e përcaktuar që në fazën e parë të dëgjesave, pa u kufizuar apo pa i kufizuar palët të cilat ne do të dëgjonim në një format apo në një draft të përpunuar nga ne, që në fazën e parë ne të kishim mundësi të merrnim opinionet e tyre për të arritur paralelisht së bashku me punën e ekspertëve e cila do të bazoheshin në të dhëna konkreta të mbledhura dhe të analizuara sigurisht nga ne në përfundim, por paralelisht me punën e ekspertëve të merrnim dhe një opinion për rezultatet pozitive apo negative qofshin këto të fazës parë të reformës, pra reformës 2014. Në këtë këndvështrim besoj që shumë e qartë që ky tur i parë i dëgjesave të përcaktuara është pikërisht për këtë qëllim, që ne të kemi mundësi të dëgjojmë aktorët e ndryshëm dhe qytetarët për se si ata e kanë përjetuar dhe cili është opinioni i tyre për rezultatet e reformës së parë të miratuar dhe të zbatuar tashmë. Kështu që në agjendën e paraqitur nga ana jon, sigurisht që në grup takimet e propozuara, cilët janë aktorët. Aktorët e parë janë kryetar bashkish, deputet, kryetarët e Këshillit të Qarkut, prefekt, kryetarët e grupeve të këshillave bashkiake. Nëse ne shikojmë këtë kombinim, është shumë e qartë që janë aktorët kryesorë të cilët mund na japin ne një opinion mbi bazën e punës së kryer nga ata në të gjithë këto vite se si kanë qenë rezultatet e kësaj reforme. Dhe nuk e shikoj që në këtë përbërje ne kemi kryesisht një qasje të mazhorancës, sepse në këtë përbërje padyshim deputetët janë dhe të pozitës dhe të opozitës dhe kryetarët e grupeve janë përfaqësues edhe të pozitës dhe të opozitës, po mbi të gjitha janë qytetarë. Nëse ne do të shmangnim kryerjen e këtyre dëgjesave nëpër territoret përkatësa, sigurisht që do të shmangnim një nga takimet më të rëndësishme për një nga kolonat e miratuara nga ne të gjithë bashkë të kësaj reforme, që është ajo e funksioneve. Kështu që kush mund na flasin ne më mirë sot për funksionet më shumë se sa ata që janë specialistë
dhe që e kam prekur në vazhdimsi të gjithë reformën territoriale të miratuar deri tani, që janë drejtorët, sekretarët e përgjithshëm, drejtorët e agjensive, janë ata njerëzit që e prekin pushtetin vendor çdo ditë dhe çdo orë të punës së tyre. Dhe pa dyshim që unë këtu ndaj një ide të ndryshme me kolegët opozitar, sepse unë mendoj që administrata publike sot është e përbërë nga njerëz cilët janë specialistë, mirëfillt, që kryen me përgjegjësi punën e tyre, dhe këtë pa dyshim ha një debat gjatë, por nuk do i hym kësaj që bazat ligjore të miratuara ndër vite kanë sjell këtë produkt sot, dhe ne nuk mund të flasim këtu për një administratë që i përket vetëm mazhorancës apo një administratë në të cilën përjashtohet opozita. Përkundrazi, unë vi nga një eksperiencë shumë vjeçare në administratë dhe aty kam punuar masivisht me kolegë që i përkisnin kraheve të ndryshme politike dhe që thjesht i bashkonte teknikisht puna. Kështu që mendoj që opinioni këtyre njerëzve që e prekin çdo ditë ligjin e pushtetit vendor, ligjin e financave, shumë i rëndësishëm që ne ta dëgjojmë. Nga krau tjetër, kemi dëgjesat publike, ato që janë më të rëndësishme, dhe ne nuk kemi pse të ndahemi një ditë të shpenzojmë kohë maraton këtu me një grup të ngushtë njerëzish, në ndërkohë që pastaj do të na duhet prapë të shkojmë territor një ditë tjetër dhe të kemi një dëgjes me aktorët, grupet e interesit edhe qytetarët përfshirë në këtë gjë. Dhe mendoj që sado masive t'i bëjmë ne këto dëgjesat publike në territor, që padyshim janë shumë të rëndësishme dhe themelore, sado qytetar të ftojmë ne në to, asnjëherë nuk do ta kemi një opinion të përgjithshëm të qytetarëve në një dëgjes, ku maksimalisht do të marrin pjesë, po themi 200 ja 300 veta, që po them është një moment i pa mundur për të komunikuar me 300 veta, dhe ne të gjithë bashkë e dim këtë, se nuk është një takim elektoral, është një takim për të marrë një opinion. Dhe për këtë qëllim, për të marrë në mënyrë të përcaktuar dhe të konsiderueshme opinionin e qytetarëve, padyshim në planin e punës është vendosur edhe një pyetësor në një fazë të mëvonshme, në të cilën është më thjesht që të marrësh një opinion edhe më në mas të qytetarëve. Prandaj unë vazhdoj të propozoj që këto dëgjesa për eficiencë kohë të organizohen brenda një dite në territor dhe ne të shkojmë atje ku ndodhen të gjitha aktorët, sesa t'i ndajmë. Mendoj që transparenca publike, sot që flasim, nuk është një problem. Sot të gjithë njerëzit, ashtu siç u kanë shkruar juve, më kanë shkruar dhe mua, po besoj dhe kolegëve të mi, sot të gjithë njerëzit kanë mjete publike, zyrtare për të komunikuar me ne. Ne, si gjithë se cili prej nesh, ka një post elektronike që është zyrtare për qytetarët dhe për të gjitha grupet e interesit, ka një postare që mund të vi në kuvend në cilën drejtohen të gjitha opinionet, ka rrjetet sociale, mund të pasqyrohet lehtësisht dhe nga media dhe nga profilet tona, nga faqja e kuvendit e kështu me radhë, dhe nuk mendoj që këto takime do jenë të mbyllura. Ndërkohë që përsa i përket argumentit që këto takime të organizohen nga partnerët, padyshim partnerët për ne kanë qenë gjithmonë të mirëpritur edhe bashkërrugtar të gjithë reformave tona, po mendoj që çështje logjistike është ky takimi, sepse njoftimi për në dëgjes do të jetë një njoftim publik që nuk do i mohohet pjesëmarrja askujt nga palët, ndërkohë që për çështje logjistike besoj që i kemi gjithë kapacitetet, sepse edhe kur kemi bashkëpunuar me partnerët publik, në fund fare unë kam kuptuar që sallat, ambientet përdoren po ato që i disponojnë pushtetet vendore, siç është teatri, siç janë qendrat rinore, gjithmonë takimet publike të çdo lloji natyre, madje edhe vetë opozitës janë organizuar në për këto vende dhe nuk mendoj që përbën diçka që do ta kufizonte apo do ta mbyllte pjesëmarrjen e të gjithë opinioneve nga të gjitha palët. Faleminderit. Po, atëherë të mos harrojmë diçka se po shmanget nga ana procedurale. Fillimi i dëgjesave duhet paraprihet me atë që unë kërkova që në fillim fare, të zyrtarizohen ekspertët. Nuk janë zyrtarizuar. Dhe dëgjesat praktikisht nuk mund të nisin pa pasur një analizë, një raport vlerësues për reformën 2015-2025, sepse duhet kemi një raport, dhe këtë e bëjnë vetëm ekspertët.
Ndërkohë që as pak në fjalën tonë ne nuk kemi refuzuar apo mohuar dëgjesat me kryetarët e bashkive. Në mënyrë absolute, ne po flasim për vendin, modalitetin e zhvillimit dëgjesës, po jo për përjashtimin e tyre, të atyre njerëzve që e kanë përjetuar reformën e tjerë. Por nuk është se kryetarët e bashkive apo anëtarët e Këshillit Bashkiak posedojnë vërtetën, se për ndryshe nuk na duheshin ekspertët, ne ndërtoheshim një grup mbështetës me kryetar bashkish dhe anëtarë Këshillave Bashkiak dhe u kry reforma. Ne na duhet mendimi i ekspertëve. Mendimi apo opinioni i tyre është opsional. Shumë opsional, pavarësisht si mund të jetë në shumicë. Por modalitetin pastaj nuk kemi dakordsi, unë e shoh, është normale, por unë po ndërtoj logjikën e kohës. Në një sallë me 30 veta, që do flasin, se do të gjojmë 30 veta është ideja. 10 minuta i bie 300 minuta një takim. Po, 300 minuta më duket se bëjmë 5 orë. Ndërkohë ne do bëjmë 4 takime me nga 30 veta, po sa orë ka një ditë efektive, se duhet dhe efektiviteti. Dhe efektiviteti kohë. Jo, nuk është ke vendi, nuk është numri. Pra, numri, mos gënjemi ne, do bëjmë një takim me 30 veta dhe do flasim 5 veta. Me 5 veta do e bëjmë takimin realisht, se 30 nuk do flasin ata. Se ka dhe njerëz që flasin gjysore. Ne na ka fjala edhe vetë dhe nuk e mazim kohën. Pra, ne po bëjmë kërkesë në bazën e një logjike për të rritur efektivitetin. Nuk po e bëjmë të kundërt, domethënë ne po kërkojmë këtë lloj dakordësie që edhe të nisim me një herë dhe me ekspertët, thash, na sjellin dhe raportin, sepse duhet edhe ky raport. Pra, jo, besoj e qetër situata dhe dëgjojmë atë mënyrën ti thrasim, këtu është më thjesht më dëshirueshme. Po tani jo, e bukur ishte kjo e Maznikut një herë kam fol, treshin e bën njësh. Treshi ose 4 e bën njësh, tash i ka ndryshuar edhe metodika e leximit numrave. Merr me metodikat e tjera. Mirë. Po, çuditshme kjo. Gjithsesi, po, zoti Lika. Unë mendoj që propozimet tona u banë qarta. Po marrë shkas nga kolegët e mazhorancë se kanë dëshirën shumë madhe për këto dëgjesat publike, për të marrë gjithë opinionin, absolutisht edhe ne bim dakord. Atëherë, qofse ju nuk bini dakord me këtë propozim, si mendoj që është propozim që ne kemi pas dakordsi në mbledhjen tjetër kur thame, do të thrasim kryetar bashkiet edhe ish kryetar bashkiet. Edhe do kurcum bashkë në këtë pikë besoj. Në rastin konkret, nëse ne kërkojmë që të hapim sa më shumë diskutime, atëherë unë bëj një propozim të ri, që janë shumë më me vlerë për gjitha bashkitë. Hajde të shkojmë dhe të bëjmë dëgjes në 61 bashki sot, kush janë problematikat. Ky është propozimi real. Nëse ju keni këtë dëshirë, edhe realisht ne do të prodhojmë shqiptarëve një reformë territoriale për një gjatësi. Pse? E them këtë që sot mas 10 viteve, 11 viteve ne përsëri kthehemi atje ku ishim në 2014. Atëherë ku janë problematikat? Janë në 12 qarqe apo janë në 61 bashki? Kjo është pyetja. Nëse dikush nga ju mund të më japin përgjigje për këtë, unë gjej dakordsi. Ndaj them që propozimi jonë, mas gjithë diskutimeve që bëme, ne rame dakord që kjo është gjëja më e mirë. Kryetar bashkie edhe ish kryetar bashkie. Pastaj, në 12 qarqe, ne të krijojmë një dëgjesë publike, pa kufizim. Edhe aty të përcaktojmë edhe kohën ne, siç e thanë 2 bashkëkryetarët, se sa do flasin. Jo pa fund, se atë mund vinë edhe 150 vetë, do doni 150 vetë ka 10 minuta me folë, pakten. Do përcaktojmë edhe kohën e folësve. Kjo është ajo që mundet me prodhu realisht atë që kërkojnë shqiptarët. Çdo veprim tjetër ne na çon në mënyrë të njëanshme, edhe nuk na çon te realiteti. Ndaj them që propozimi që ne afrohemi si opozit, mendoj që i vlen ti komisionit. Në të kundërt, hajde të hidhni propozimin tjetër,
të bëjmë dëgjesa me 61 bashkit e vendit. Do të marrim problematikat reale. Faleminderit. Zoti Bozdo. Thjesht për ndoshta edhe për të sqaruar më mirë se kjo që propozojmë është eksaktësisht për t'i lejuar komisionit fleksibilitet më të madh, ditë puna më shumë, por dhe mundësi për antarët e komisionit që duan të ndjekin jo thjesht 2 qarqe, po më shumë se kaq. Edhe besoj është e ndershme. Spari. Po flas për agjendën që kemi këtu. Ju siguroj, patjetër, ju siguroj që pjesa më e rëndësishme që është konsultimi publik, ju i keni vendosur 1 orë gjysmë. Nuk ka mbledhje në konsultim publik që do jetë salla me 50-60 veta që shkon për 1 orë gjysmë. Kjo nuk ndodh. Të gjithë e dim, është e pamundur të menaxhohet koha, se nuk menaxhohen dot njerëzit që marrin fjalë. Këto janë mbledhje, takime që shkojnë 3 orë, pa frikë, 2 orë gjysmë në 3 orë. Dhe është e pamundur që e gjitha kjo të ezaurohet në një ditë vetme. E dyta, propozimi që dham që ne mund të fillojmë menjëherë sipas propozimit të zotit Dule. Është shumë mirë, sepse edhe vëm komisionin punë, por edhe përgatisim të gjithë takimet e mëparshme. E treta, duke mos u zhvendosur në Tirana për çdo mbledhje që duhet të bëjmë, japim më shumë vetes thjesht kohën e udhëtimeve për të kursyer, që thrasim njerëzit e duhur këtu dhe të marrim gjithë kohën e duhur për të pyetur ata siç duhet. Dhe fakti që i thrasim këtu nuk do të thënë që skartojmë kategori, as kryetarët e bashkive, as specialistë, ne kemi rënë dakord për këto. Ne ata do t'i thrasim. Diskutimi këtu bëhet se do të kemi mundësi që t'i thrasim këtu apo të shkojmë t'i thrasim atje. Ky është diskutimi. Dhe duke qenë këtu mund të përdorim edhe ditë puna më shumë. Sepse jemi të sigurt që kemi edhe ngarkesa të tjera. Dhe nuk po themi, nuk është një mekanizëm që nuk është përdorur në komisionet e tjera. Komisionet, të gjitha komisionet që janë ngritur, kanë pasur të drejtën të thrasin njerëz përpara për të dëgjuar ata. Kaq, as më shumë as më pak. Dhe nuk ishte dorë as në konsultimi publik, dëgjesa publike. Se të paktën në çdo qark duhet të shkojmë një herë. Po të marrim gjithë masditën, ti lëm njerëzit të flasin atje. Dhe i kemi realizuar të dyja. Dhe pjesën më teknike, me njerëzit që janë në pozicione, kanë qenë pozicione, njerëzit që i kanë futur duart në punë, njerëzit që njohin pjesën financiare të tjerë, duke marrë gjithë kohë për të sqaruar, por dhe konsultime publikun që të zaurojmë dhe të dëgjojmë dhe nga afër çfarë thonë ata. Është gjëja më e mirë për të ecur përpara dhe për ta shpërshpituar punën. Dhe nuk është propozim, mos u kujtoni që është propozim për të ngecur. Jo. Po të jetë për të ngecur, ju them unë, dili me propozim, unë këtë e kam marrë vetëm sot. Dhe kam marrë këtu. Dhe kam ardhur në këtë mbledhje vetëm sepse më është kërkuar të vinë këtë mbledhje dhe më është kërkuar në orën 3 orë përpara mbledhjes. Dhe ja ku jemi. Kaq. Ndryshe do thosha, jo, ta mendoj etj. Prandaj është një mënyrë shumë e mirë për të ecur përpara, për të filluar punën që të premten mundësisht. Kaq. Do jaj. Një sekondë. Aulona, një saktësim se ndoshta kemi qenë të gjithë këtu, kur në mbledhjen e fundit miratuam kalendarin e punimeve, ku ishin specifikuar dhe me modaliteti i takimeve që do kryhen në agjendë. Dhe parashikuam që kur do ishin javën e parë të marsit, javën e dytë, javën e tretë, ku ndërkohë kjo agjenda këtu ka bërë vetëm zbërthimin në data specifike të kësaj. Nuk është se nuk i kemi diskutuar këtë çështje. Ne mbledhjen e parë diskutuam që takimet do ishin me kryetarët e bashkive, po mirë proces të ndërprerë. Tani unë mendoj për efekt diskutimi që është më efektive se sa të kemi 61 kryetar bashkisë këtu dhe mos t'i japim mundësi që të flasin secili nga ata, të shkojmë ne atje. Me grup, një minutë më burr se nuk po. Për një sekond. Se sa ne të sjellim këtu stafe teknike atyre, normalisht duke shkuar atje, bëjmë edhe atë që kishte merak bashkëkryetari që të prezantohen ekspertës dhe t'ju japim mandatet e tyre, sepse nuk mund ta bëjmë këtu. Dhe nuk e kuptoj dot pse realisht mos të zhvillohen dëgjesat publike aty. Patjetër dhe ne kemi kërkesa që të marrin pjesë në dëgjesa, i dërgojnë sekretarit përkatës, ai shton në takimet që mund të zhvillojmë atje.
Jam dakord dhe unë për ndryshim të agenda, mos ta bëjmë orën e pushimit 2 orë e gjysmë, ta bëjmë 1 orë se s'na duhet kaq shumë, ose 3 orë sa I bie këtu, ta shfrytëzojmë për ndonjë takim tjetër. Jam shumë dakord, po shmangja për të shkuar në terren, ku ne po mbledhim dhe po dëgjojmë atë 1 minutë, orë nuk të ndërpreva më zotëri. Ku shkojmë dhe jemi për të diskutuar atje, pikërisht për t'i mandatuar ekspertët, për të mbledhur informacionet që duhet marri dhe të përfshim sa më shumë njerëz në këto takime, se sa të vinë këtu dhe të ftohen një nga një këtu, nuk besoj që është më efektive në lidhje me këtë proces. Unë mendoj që ne kemi rënë dakord në takimin e parë, pikërisht për këto diskutime, që të jenë kryetarët e bashkive, të jenë deputetës dhe të pozitës dhe të opozitës. Pse deputetët, unë përfaqësoj një krahin, si që është Mallakastra, pa tjetër kur të marrë pjesë në takimin e qargut të Fierit, do shpreh opinionin që kam për votuesit që më ka sjell mua. Nuk është e thënë që të flasin të gjithë votuesit të krahinit. Edhe ata deputetët të tjerë që janë të PD-s do shprehin qëndrimet që kanë vetë në lidhje me këtë proces. Pra prandaj bëhen dhe me përfaqësuesit politik, të cilët janë mandatuar për të kryer këto takime. Kryetarët e bashkive, këshilltarët që janë aty, patjetër që përfaqësojnë jo vetëm të Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste, por edhe të forcave të tjera, komunitetet, minoritetet, të gjitha që janë me radhë. Prandaj bëhen takime. Dhe në mënyrë që të shmangen masivitete, se nuk janë mitingje, janë pikërisht dëgjesa nga përfaqësues të caktuar që do shprehin opinionet aty, ne mendojmë që të vesh pranë komunitetit, në nivelet qarkut, në grupet caktuar deputetësh, ku janë nga të dyja krahët e kësaj tavoline, është më efektive se sa të vish, të sjellësh, të heqësh ata njerëz pikërisht nga puna ditore që kanë aty, ata janë në shërbim të komunitetit, dhe ne t'i themi hajde këtu se ne sot kemi mundësi të dëgjojmë. Kjo agent është rakorduar bashkë me ministrin dhe pushtetin lokal në një farë mënyrë. Dhe nëse ne kemi propozime për data të caktuara, hajde t'i bëjmë, t'i shohim mundësinë që kanë ata pa I hequr nga puna jonë dhe pa prishur dhe agjendën e këtij komisioni. Po nuk e shoh të arsyeshme që atë diskutimin që bëmë në mbledhjen e parë që ne do shkojmë aty dhe miratuam në kalendar, dhe metodologjinë, dhe ekspertët, dhe mënyrën e punës, të vinë këtu me një propozim tjetër dhe themi tani më mirë është të vinë ata këtu sepse është më ndrysh. Unë në këtë formë e shoh këtë propozim. Ka pika, më thoni, pse nuk është mirë që ne të shkojmë dhe të përfshim të gjithë sekretarët e përgjithshëm që janë aty, të gjithë drejtorët e përgjithshëm të qarkut që t'i dëgjojmë bashkë me ekspertët, më mirë është në lidhje me këtë. Kështu që në këtë kënd po mirë, po do jenë dhe këshilltarët tuaj, do jenë dhe këshilltarët tuaj më bëjnë, apo jo, edhe deputetët, po dhe ti do jesh në takimin, kështu që rregull. Shumë faleminderit. Tani për sqarim, nuk kemi miratuar agjend, kjo agjend ka ardhur para 2 ditësh. Ne kemi miratuar një dokument general për cilin thamë që është shumë relativ. Edhe ne, gjatë diskutimeve, do e modifikojmë sipas situatave që na paraqiten. Kjo ka qenë ajo që kemi diskutuar bashkë. Në rregull, sepse nëse I referohesh këtij dokumenti, zotëri, duhet konsiderosh që duhet kishim analizën e 2015-2025-s, nëse do jesh luajal dhe I ndershëm. Se duhet ishim miratuar ekspertët, se e thot dokumenti. E thot ky dokument që kemi miratuar, po lexoje gjithë domethënë dokumentin, jo vetëm pjesën e agjendës. Po pra ja që ana procedurale shumë e rëndësishme. Duhet të respektosh meqense ja se nuk ke mikrofon, po flas unë, se the pse ndërpret domethënë. Dhe ne këtë po kërkojmë që të bijmë dakord për atë çka paraqitet, aktualizohet. Edhe ajo që kërkova unë është aktualizim, që ekspertët të zyrtarizohen, sjellin informacionin dhe ne vijojmë me dëgjesa në bazën e një informacioni të një analize jo subjektive politike. Mos e bëj asun se dhe ne bëjmë analiza. Ju e dini shumë mirë. Po pra ja të bim dakord për këtë pjesë. Pjesa tjetër. Mos e bëj pyetjen se tash po e bëjmë debatin kështu. Dhe ka një gjë, se nuk dëgjohesh se nuk ke fokus kamere. Dhe çështja tjetër, mos e trajtojmë vajtjen në bashki si vajtjen terren, se nuk është e njëjta gjë, shkosh tek zyrat e bashkisë. Dhe ato të bashkisë që do vinë këtu,
Edhe kur të vinë këtu, do punojmë për komunitetin. Edhe ardhja këtu është punë për komunitetin. Rezultative, sepse po diskutojmë çështjet e tyre, por ama edhe ne në punën tonë, edhe ne për komunitetin punojmë, edhe këtu ke kjo zyra, edhe kur bëjmë ledhet e tjera, se ju përdoni gjuhë populiste që ne duket sikur s'duam punojmë për komunitetin, po i heqim nga puna, ne po i heqim nga puna ato dhe i themi hajde të bëjmë çik muhabet ke komisioni jon. Jo, ne po vim, ne po i kërkojmë takim për këtë gjë. Megjithatë, fjalën e ka zoti Axhinasto. Faleminderit. Tani të gjithë ne themi si zakonisht që s'kemi kohë, po me kohën sillemi sikur e kemi tepër. Dhe mendoj që gjëja më e mirë në këtë rast është që të tregojmë, të japim një dozë realizmi situatës. Që ka këndvështrime të ndryshme këtu pa diskutim. Sepse kjo është konfirmuar edhe nga fakti që ne nga krau këtej kemi shumë vrejtje për sa i takon reformës së 2014-15, ndërsa ju thoni ka qenë e shkëlqyer etj. Kështu që kjo do thoja diferencë opinionesh reflektohet pastaj edhe tek qëllimi i reformës. Nëse do të ishte e shkëlqyer, sigurisht që nuk do ishte aq e nevojshme, po këtë e kemi tejkaluar. Unë që mbledhjen e parë që kemi bërë, në fakt, kam kërkuar që ne të bëjmë një analizë. Dhe kjo analizë do ishte një ndihmë shumë e madhe për të kuptuar se çfarë do bëjmë edhe në këto dëgjesa që ne po diskutojmë kaq gjatë sot. Nëse do kemi parasysh problematikën, do të reagoheshim shumë më efikas me kohën, me dëgjesat, edhe me mënyrën se si do arrijmë në një konkluzion racional të pjekur edhe me qëllime të qarta. Sot që flasim akoma nuk e kemi të qartë. Ka disa materiale që ekzistojnë, po është e vërtet, por ne nuk kemi një, si thua, një konsensus për çfarë janë ato alternativa që ne do diskutojmë dhe në këto dëgjesa. Unë me thënë drejtën jam dakord që të ndajmë në 2 grupe dëgjesat, e para tjetë për profesorët e zgjedhur që mund të vinë këtu, jam plotësisht dakord me propozimin që u dha, dhe e dyta tjetë pasaj në vend. Por para të gjithash dëshiroj të di që ne të identifikojmë alternativat dhe opsionet se si do hidhen për shqyrtim, për mendim të këta njerëz që do takojmë. Kam një lloj skepticizmi se për efektivitetin e këtyre takimeve. Në qoftë se ne nuk arrijmë që të kristalizojmë problematikat dhe ato që do hedhim si alternativa për të diskutuar. Sepse pa diskutim, në qoftë se do flitet në përgjithësi nga këto përfaqësuesit e ardhur, në qoftë se do flitet me pa paragjykuar askënd, me problematika që dalin jashtë asaj që ne duhet peshojmë në këtë komision dhe të reflektojmë edhe në raport, mendoj që do të jetë një kohë jo e përdorur në mënyrë efikase. Mendoj që kjo është e domosdoshme. Nëse i vendosim prioritetet siç duhet, mendimi i njerëzve që do takojmë ka shumë më tepër peshë se sa personat që janë të emëruar në administratë, sepse përsëri duhet i fusim një dozë realizmi, se ne e dimë se sa realist janë ato në thonjza, veçanërisht ata që janë administratën e sotme të pushtetit vendor. Kështu që e ritheksoj, është domosdoshmëri edhe një herë që ndërsa ne përgatitemi për këto dëgjesa, të përshpejtohet puna me analizën dhe me problematikat
për të cilat radhën prioritare dhe peshën e secilës problematik ne duhet ta miratojmë. Nëse këtë nuk e kemi, kam përshtypjen se dëgjesat do të jenë jo efikase dhe do të jenë të tej zgjatura. Faleminderit. Faleminderit. Presupozimi ka qenë thjesht për ta shpjeguar që ne mund t'i bëjmë paralelisht të dy ushtrimet. Pra, teksa komisioni merr kohën për dëgjuar njerëzit e këtij liste, që janë njerëz që janë përfaqësues të publikut, grupi ekspertëve paralelisht punonte për këtë gjë dhe për më shumë përfshinte më pas grupi ekspertëve dhe opinionet e mbledhura në dokumentin fundimtar. Dhe në dokumentin origjinal që është prezantuar është në fund të marsit, bashkë me mbarimin e dëgjesave, tani shkon java parë prillit se nuk e mbajnë dot më, bashkohej puna e ekspertëve nga ana empirike, duke parë raportet, duke parë të dhënat, duke parë informacionin, bashkë me opinionet dhe në fund analiza përbëhet nga dy element. Një element është elementi empirik, analitik i të dhënave, shifrave, raporteve, pjesa dytë është opinioni i njerëzve që e kanë këtë punë për ditë në detyrë. Dhe kishim të dyja bashkë dhe ecshim paralelisht me të dy ushtrimet. Nëse i vendosim njërin para tjetrin mbrapa, nuk shkojmë përveç se humbasim kohë, do kemi dy gjëra të ndryshme. Logjika ishte i vendosim paralelisht dy procese, ekspertët paralelisht se e kuptoj që ndoshta dikujt duket sikur është shumë punë. Logjika është që në propozimin që është bërë nga ana jon, treshes që do shkonte në, të kërkoj ndjes, treshe që do shkonte në gjashja, 3 nga ne dhe 3 nga opozita, që do kishin veriun, do kishin një takim me 13 mars, një me 17 mars, një me 18 mars, një me 24 mars. Që do thotë teorikisht 4 takime do të bënte një grup. Ndërkohë që po ashtu 4 takime ose 4 ditë pune do kishte grupi i qendrës, po 4 ditë pune do kishte grupi i jugut. Na jepte mundësinë që në këtë mënyrë në fakt të prekej nga komisioni i gjithë territori dhe nga ekspertët dhe të kishin të dy inputet dhe të ndërlidhim të dy burimet e informacionit. Logjika që ne t'i thrasim këtu do të thotë që në fakt do duhet bëhen 12 takime her 4, 48. Pra një proces i cili teorikisht bëhej në 4 ditë pune, do kërkoj tani 48 ditë pune, minimalisht, për të realizuar një objektiv. Po është me numër matematik kjo, nuk do të ndryshe tot. E pas kemi me normën, dhe si para viteve 90, do të thënë kështu matet efektiviteti. Ndërkohë që unë e argumentova, ato takime nuk do flasin gjithë njerëzit, do të thënë bie matematika jote, se do flasin 5 veta gjithsej. Ndërkohë është e njëjta kohë sikur ato 5 veta të vinin para këtij komisioni dhe të parashtroshin idetë e tyre, sepse aq është mundësia fizike dhe e kohës në një takim të gjerë. Dhe po mos hym në detaje se nuk na shërben. Po ka një gjë, jo, dua ta ja një minutë. Jo, një minutë, pa dal aty. Një minutë, sepse thatë që ekspertët punojnë paralelisht me dëgjesat. Ekspertët e marrin informacionin jo nga dëgjesat, e marrin në rrugë tjera. Është komplementare dhe dëgjesat, por pa pasur një analizë nga ekspertët, nga dhënat që ato kanë marrë për rezultatet e reformës që është realizu nga 2015-2025, ne nuk kemi një bazë nisje të arsyeshme dhe argumentuese edhe për të ndërtuar dëgjesat. Sepse është një gjë që na duhet, pra, ju e ka përceni procedurën, ndërkohë që unë po them që të respektojmë procedurën, të zyrtarizojmë ekspertët dhe të japim kohën e duhur që të sjellin ekspertizën e tyre, shumë shkurt, 1 ditë, 2 ditë, besoj e kanë deri në një afat të afërt, e kanë realizuar. Dhe këtu po ndërtojmë atë ping-pongun që ne kërkojmë dëgjesa me efektivitet real duke i thirrur këtu. Ju mendoni që duhet shkojmë ke bashkit, jo bashkit, po qarqet, përkatëse në zyrat e bashkive të qendrave, të bashkive të qarqeve. Dhe kjo ju duket efektive me staf teknik, nuk është staf teknik, u arsyetua, e dim si janë emëruar edhe çfarë qëndrime kanë, edhe rigjide politike, madje ndonjëherë më të forta edhe se vetë politikanët apo vetë këshilltarët apo drejtuesit ndoshta të bashkive që intereson të kenë edhe një qëndrim më flu në raport sepse kanë edhe votues të ngjyrave ndryshme. Dhe të bëjmë sikur po bëjmë dëgjesa.
pa u zgjatur shumë në debate, sepse e di që do ketë debate tjera, atëherë unë dua të bashkoj të dyja propozimet në një propozim tjetër mix të fundit, domethënë kuptimin që mos hyjmë debate të shumta. Meqense ju doni dëgjesa në nivel qarku dhe ne sigurisht i duam. Nuk janë dëgjesa publike, po hajtë i bëjmë publike. Si ti bëjmë publike? Dëgjesë publike në Elbasan ose në Shkodër. I pranishëm ta bëjmë thirrjen publike, tjetë dhe kryetari i bashkisë, dhe këshilltarët, dhe stafet e tyre podeshëm, dhe qytetarë ndryshëm. Dhe të përcaktojmë kohën e debatit publik, 12 takime publike në qarqe, edhe me vetë kryetarin e bashkisë që tjetë prezent, dhe me qytetarët, dhe me këshilltarët. Dhe ta realizojmë, nuk është pa publikun, me thirrje publike, dhe vetë komisioni të ruaj diskrecionin që të thras pranë tij çdo njeri që e gjykon se është i domosdoshëm që ai të jap mendimin në raport me reformën territoriale që pretendohet që të realizojë ose për rezultatet që ka pasur ajo tjetra dhe të ballafaqojë pastaj edhe qëndrimet. Pra, propozimi gërsheton të dyja qëndrimet, edhe qëndrimin e juaj dhe qëndrimin ton. Dëgjesa publike, jo me 30 veta, por shumë më të gjëra, ku se cili t'japi mendimin e tij, zgjat në kohë, po nga 4 takime që mund zgjasin 3 orë, 12 orë, se bëjmë një takim 8 orë ne, do të thotë që kemi kursyer dhe kohën dhe kemi angazhuar shumë njerëz dhe kemi marrë dhe mendimin e çdo qytetari që në fakt e tha dhe zoti Dule është dhe zoti Axhinas është shumë i vlefshëm ndonjëherë se vetë mendimi i atyre që sot marrin rrok për dhënë mendimet e tyre. Dakor? Se për te sofizmave. Në dokumentin që në prezentuar, takimi i tretë është ky. Pra takimi i tretë është një takim cilin kemi dhe njerëz të zgjedhur, i treti ai që sipas agjendës është i pasdrekës, ka eksaktësisht këtë logjik, ku kemi të zgjedhurit vendor, ish të zgjedhurit vendor dhe i hapur për publikun të vi kushdoj. Por nga ana tjetër, neve nuk mundet dhe besoj që nuk mundet që të trajtojmë me të njëjtin vëmendje Komisioni i Parlamentit të Shqipërisë, i përbërë nga deputet, dhe kryetarin e bashkisë zgjedhur nga 40.000 banor, dhe një sekond, dhe të takojmë edhe po duroni një sekond se ju dëgjova të gjithë dhe nuk i folja asnjëriu sa ju përmend një kryetar bashkie. Një sekond se unë i dëgjova secilin me durim maksimal, nuk ndërpreva fjalën asnjëriu. Dhe i kam dëgju me durim të jashtëzakonshëm. Dhe po ju them që është detyra jonë që të takojmë, të dëgjojmë të gjithë kryetarët, 61 kryetarët e bashkive. Nga ana tjetër, unë besoj që neve duhet dëgjojmë edhe deputetët për këtë çështje. Pra, përveç ne si antar komisioni, kur ne të shkojmë diskutojmë për Elbasanin, duhet takojmë të gjithë deputetët e Elbasanit. Kur ne të flasim për Vlorën, takojmë të gjithë deputetët e Vlorës. Për diskutu për mënyrën si funksionon qeverisja lokale e këtij qarku. Unë mendoj që ne duhet dëgjojmë këshilltarët bashkiak, respektiv. Tani, hajde ta bëjmë ushtrimin praktik. Unë u bëj propozim që tha të takomi të premten. Pyetja që kam unë është, hajde ta bëjmë premten, kë do ftojmë? Hajde ta bëjmë praktik. Më thoni kë do ftojmë të premten takimin e parë. Kush bëri propozimin, na thënë hajde ta bëjmë tash ushtrimin dhe ti vëmë përballë dy propozime. Po. Që ta kuptojmë dhe të kuptojmë njëri tjetrin nëse duam ta kuptojmë njëri tjetrin, se mua më duket se nuk duam ta kuptojmë njëri tjetrin deri tani për shtypja ime. Sepse ne nuk përjashtuam dëgjesat publike. Në asnjë moment, bile si ishim të qartë, edhe njëra, edhe tjetra, nuk tham o njëra, o tjetra. Juve keni vënë Beratit sot. Sot ishim në Berat. Po. 1 orë e gjysmë me kryetarin e bashkisë, deputetin, kryetarin e Këshillit të Qarkut, prefekti, kryetarët e grupeve të këshillave bashkiake. Po. Si jeni, si keni kaluar, si keni nga familja, mbaroi takimi. Pse? Unë nuk e di juve përse jeni këtu. Unë ju them përse jam unë këtu. Unë e di që kryetari i bashkisë i Beratit është shumë i suksesshëm. Ish kryetari i bashkisë që keni bërë dhe ministër është dhe më i suksesshëm. Unë kam për t'i drejtuar 3-4 pyetje. Po. Edhe njerit, edhe tjetrit. Që ta kuptoj këtë suksesshmërinë e tyre, ta çoj edhe aty në bashkitë e mia të Vlorës,
që po vuajnë pasojat e reformës së 2014-s. Po. Pra, kur do ta kem të mundësi brenda 1 ore gjysmë që keni juve me këto personazhe dhe me 14-16 deputet të komisionit? Kemi të drejtë të gjithë të drejtojmë nga 1, 2, 3 pyetje? Jemi rrugë në barë, hajde të themi, dëgjoj, zoti Dule, Po, jemi më rrugë në lejoni barë. që të mbaroj të Jo, paktën. jemi rrugë në barë, hajde ta bëjmë 3 orë këtë takimin. Por skenari që ti thrasim këtu është sigurt që Më s'funksionon. lejoni të mbaroj Po, argumentin. Pra, juve me sa kuptoj koncepti juaj është që të bëni një fest. Jo, mos është. Po më lejoni të mbaroj. Pra. Këto që po shkruani këtu janë vetëm festime. Këto janë vetëm për festa. I thurim lavde njëri tjetrit dhe të mbaroj procesi. Nëse duam esenca bëhet këtu. Dhe s'na pengoj askush të vemi 1, 2 dhe 22 herë edhe në Berat, edhe në Dibër, edhe kudo që të jetë nevoja. Por duhet të bërë. Nuk bëhet debati. Nuk bëhet pyetja një deputeti për kryetarin e bashkisë, apo për prefektin, apo ku diun se ku, në pranit të 150 vetave. Jo, nuk është. Nuk janë 150 vetave pra. Po s'është mos e ore që në takimin e parë nuk janë 150 veta. Në takimin e parë, kur të shkojnë në Berat, unë nuk kam asnjë problem që takimin e parë mendoni që s'do 1 orë gjysmë, do ta bëjmë 2 orë gjysmë, hajde ta bëjmë 2 orë gjysmë. Ju thash, më vjen, por nuk janë 150 veta. Po se më 150 janë pasdite. Isha më i sinqert se ç'duhet. Zoti bashkryetar. Pra, për takimin e parë, besoj se isha shumë i sinqert. Për mua është fest. Ska gjë vetëm humbi durimi se ndërhyrte. Pra, shikoni një sekond që ta bëjmë praktike. Për mua, 10, me 11:30, me kryetarin e bashkisë, me deputetët, me kryetarin e Këshillit të Qarkut është një fest. E dyta, nuk është nevoja që nën kryetari, sekretari i përgjithshëm, drejtori i përgjithshëm i përfaqëson kryetari i bashkisë ka mbaruar. Dreka nuk është e nevojshme fare, për mua ngelet vetëm e fundit. Dhe cila kur të ketë shoqata biznesi, grupet e interesit, shoqëritë civile e të tjera. Kjo është për mua thelbi. Të tjerat janë fjalë sa për tu gjendur në muhabet. Po s'është kështu. Dakord, mendimet i ndajmë të ndryshme. Do ishim një parti, po të ndajmë të njëjtat mendime. Por, në qoftë dhe unë habitem. Një sekond, nxitojeni. Po nxitojeni, prandaj vini dhe na propozoni një procedurë allosoj që s'është ndjekur ndonjëherë. Ka pasur një konsensus komisioni i 22-23. Pse s'ndjekim atë procedurë? Ajo që është ndjekur nga të gjitha komisionet. Juve tani e merrni topin, në vend që të lozim lojën në fushën e futbollit, juve hidhni shkallëve të stadiumit. Të doni të bëni? Topi luhet në fushë, nuk luhet në shkallët e stadiumit. Juve doni ta na bëni lojë patronazhistës, do na bëni tani. Kjo është lojë patronazhistës. Po nuk jemi të predispozuar ta lozim. Me ndërgjegje të paktën dhe me sinqeritet. Tani, 2-3 gjëra e para të këngëndjesë ndërpreva se nuk e kam zakon, po Spari, jo nuk e përgjigje, po 2 gjëra duhen thënë. Spari, logjika që thuhet po këtu, të shkojmë të takojmë publikun, njerëzit, që unë jam 100% dakord që të takojmë dhe njerëzit. Nga ana tjetër thuhet po jo, mos i takojmë atje, ti takojmë këtu. Tani, ore, thelbi, një sekond pra, ore, të lutem, tani, jo, unë e dëgjova shumë, dakord, po, po sa herë duhet ta them se nuk them o njërën, o tjetrën, them edhe njërën, edhe tjetrën. Ashtu, edhe njërën dhe tjetrën, tani, propozimi... Po se fol edhe në greqisht, në shqipe, thash. E di, s'ka problem. Tani, thelbi është, këtë po themi dhe ne, edhe njërën dhe tjetrën, kemi thënë, edhe takim me të zgjedhurit. Dhe unë, ndryshe nga ju, mendoj që është shumë e dobishme që ky komision të dëgjoj njerëzit që merren me shërbimet sociale në bashki. Ore, çfarë probleme kanë ata? Përveç problemit që ka kryetari. Njerëzit që merren me financat. Çfarë problemesh ka ai ofrimi aty shërbimi? Ata që merren me strehimin, sepse unë besoj, ju besoni se është nevojshme, lutem, zoti Bosto, më fal. Zoti Bosto. Jo, po dakord. Po unë mendoj, mund siç tha me drejt zoti Dule, mund të kemi mendime ndryshme. Unë mendoj dhe besoj shumë fort
që në qoftë se neve do të bëjmë realisht një reformë për mirë funksionimin e pushtetit vendor, që është synimi që kemi ne, patjetër që zëri i njerëzve që merren me ofrimin e shërbimit duhet dëgjohet. Për të kuptuar çfarë problemesh ka pas ai për të ofruar shërbimin. Dhe duhet dëgjuar ata njerëz të cilët kanë detyrë të ofrojnë shërbimin për ditë. Përveç kryetari i zgjedhur, qoftë socialist apo qoftë demokrat, është i zgjedhur politik. Duhet pyet ai njeriu që ofron shërbimin social, ore çfarë problemi ka për të ofruar shërbimin social? Ai njeriu që merret me lehtë ndërtimit në fshat, çfarë problemi ka me ofrimin e shërbimit? Ku i ngjet gjëja, gjën. Dhe kjo i logjika që nuk na duhet t'i dëgjojmë këta që merren me punën, Tani një specialist po zoti Spahia. Jo se s'ka fol asnjë këtu. Spahia sa foli klasë Po patjetër zonja Bashkëtar. Tani nga vetë fjala konsultimi publik, me sa dim ne kanë përshtypjen këtu edhe ata që kanë qenë kryetarë bashkie, bëhet në territor, bëhet me qytetarët, nuk bëhet në zyrat e bashkisë, apo jo, zoti Lika. Që do të thotë që për vetë parimin e konsultimit publik, ne duhet të jemi në territor. Tashi ta menaxhojmë që këtë proces siç duhet dhe ta drejtojmë, sepse unë mendoj që edhe nga eksperjenca e kaluar, në qoftë se ne bëjmë 2 palë takime, pra një takim teknik në selin e kuvendit dhe një takim me komunitetin më pas, krijohet edhe një lloj kaosi përse i përket informacionit, përse i përket ballafaqimit që ne mund të bëjmë nëse këtë agjendën do ta ndjekim në një territor. Pra nëse ne kemi një agjendë të përqendruar në një territor, kemi mundësi që të kemi të gjitha argumentet teknike dhe unë jam totalisht kundër idesë ne nuk duhet të ndjekim opinionet apo ato konkluzionet që kanë ata që japin shërbime, sepse jam e sigur që vetëm në një rast, po ja u përmend si shembull, vetëm nëse ne flasim për emergjencat civile dhe zjarfikset, do kemi një informacion shumë të madh nga të gjithë kryetarët e bashkive dhe ne duhet i dëgjojmë ata për të gjitha ato që nuk shkojnë. Ndërkohë, për sa i përket pjesës së ekspertëve, nga metodologjia, ekspertët kanë punën e tyre për të krahasuar të dhënat të cilat janë fakte dhe numra dhe shifra zyrtare. Që do të thotë që puna mund të bëhet paralelisht për të patur konsultimin publik, ndërkohë që ekspertët bëjnë atë që quhet desk research. Kjo është metodologjia kur ne duam të bëjmë një dokument të plotësuar dhe më pas ballafaqojmë të dhënat. Dhe doja edhe një koment zoti Boçi për sa i përket ekspertëve. Ju po paragjykoni dhe ekspertët tuaj, ndërkohë që këtu jam në mbrojtje të ekspertëve tuaj, sepse nga eksperjenca në Ministritë Brendshme me pushtetin vendor, di që dhe nga ana juaj ka ekspertë shumë të mirë, të cilët përtej përkatësisë politike që ata kanë, janë shumë fair dhe shumë të drejtë kur vjen puna për pushtetin vendor. Kështu që doja që ashtu siç unë vlerësoj shumë ekspertët që ju keni nga ana juaj, duke përfshirë dhe zotin Teliti që e kam pas koleg në Këshill Bashkiak, edhe ekspertët që janë nga ana jonë të mos paragjykohen në këtë proces, janë aty vetëm për të ndihmuar procesin, nuk kanë çfarë të shtrembërojnë, nuk po ja u jap se kritik këtë, thjesht duhet t'i konsiderojmë të gjithë si një grup i cili mbështet punën tonë dhe ato çka ne duam të kemi sa më të sistemuara në informacion. Faleminderit. Falenderoj shumë, po nuk e di ku e dëgjove që unë pata mosvlerësim po e quaj, s'po përdor fjalën tuaj se e quaj fyese atë. Jo, fare, madje nuk e di, më dëgjuat me vëmendje se që në fillim unë madje kërkova që ekspertët si u ndërpreva, unë cilësova, po i referohen fjalës time, po sigurisht, madje cilësova që ekspertët duhet të zyrtarizohen, të jenë një grup i përbashkët, e pas këtë marrë nga e kundërta, sepse po tani ti di se çfarë kam thënë unë, apo di unë çfarë kam thënë unë. Se këtu është debat shumë i fortë. Mirë, po më duket se kur folët ju dëgjova me vëmendje, mu drejtuat dhe nuk reagova. Dhe po i referohem asaj që ka thashun dhe kërkova madje.
zyrtarizohen, sepse ishte parashikuar një takim i 2 bashkëkryetarëve me ekspertët dhe të njëjën dhe me njëri tjetrin se unë tash e gjykoj që puna e ekspertëve duhet bërë bashkë, jo të ndarë ato të PD-s veç dhe të PS-s veç, sepse janë ekspert. Po siç duket e ke marrë nga kuptimi i kundërt se ndoshta ka qenë fillimi i mbledhjes edhe akoma përqendrimi lëviz në kohë për gjatë mbledhjes. Unë jam shumë i qartë dhe dua të them edhe një gjë tjetër. Do të thënë, jo për të diskriminuar kënd, unë vlerësimin tim për ekspertët e mi e kam shumë qartë dhe them që janë ekspertët më të mirë. Dhe po, edhe nuk hezitoj fare që ta fshej një gjë të tillë. Dakord? Kështu që se dukesh sikur po më mbroje ti mua ekspertët se unë fare, domethënë ishte pjesë ndoshta e fantazisë suaj. Jo, zoti Boçi, unë dua që ne pjesën e ekspertëve të mos e paragjykojmë. Nuk e paragjykojmë fare. Dhe t'i lëmë ata të bëjnë punën e tyre. Sigurisht. Pa as edhe një lloj fare. Hije presioni nga keq kuptuar, kam paragjykuar. Nuk e kam keq kuptuar. Po, të mirë. Dakord, mos ndërhy fare sepse duhet ta mbyll unë fjalën. Duhet ta mbyll unë fjalën që ta marrësh fjalën. Të paktën besoj këtë rregull elementar të funksionimit të komisioneve ke mësuar. Kam paragjykuar, po, thash stafet teknike që vijnë nga bashkia. Ktu është keq kuptimi jot. Jo ekspertët e përcaktuar nga ne. Jo ekspertët e përcaktuar nga ne. Stafet teknike, mos u gabo. Stafet teknike, po janë politike, thash janë emëruar politikisht dhe janë emërime rigjide politike, këtë e kam thënë dhe e them dhe e përsëris. Jo për ekspertët. Këtu mbjen keqëm pas këtë keq kuptuar. Nuk jam referuar fare në asnjë moment ekspertëve tuaj. Fare. Vlerësimet më të mëdha thash, po sigurisht besimin më të madh e kam ke ekspertët e mi që më detyrua t'ju që unë ta shpreh se për etikë edhe këtë duhet ta shpreh. Por për të hedhur poshtë një keq kuptim, nuk po them gënjeshtër, se nuk është gënjeshtër, është keq kuptim. Aty e kisha. Po stafi teknik, ekspertë e ke marrë pak kështu. Po, faleminderit. Që të kalojmë në një nivel praktik. Zoti Boz, meqense i bët ju propozimin. Nëse do bënim takimin premten, kë do ftonim? Praktikisht. Se ne kemi bërë një agent me jetë. Hë? Po, ja. Jo. Që ta kuptojmë propozimin, do të themi si do funksiononte, sepse unë arsyeja pse bëjmë debat për propozimin, propozimi jonë është dajuar deri në orare dhe debati u bë që a do të 1 orë apo 1 orë e gjys. Kë do ftojmë. Po. Jo emrin e njeriu. Aktorët. Zoti Ispaia. Po. Që ta shohim ushtrimin paralel të dy ushtrimet. Atëherë, nderuar koleg, që të kuptohemi dhe mos ta diskutojmë 100 herë se mbim në përsëritje. Ne jo vetëm nuk jemi kundër dëgjesave publike në territor. Dhe mos ta përdorni më këtë se duket sikur ne jemi kundra dhe po kërkojmë vetëm dëgjesat këtu. Ne jemi për të dy variantet, dëgjesa publike në territor plus po thonë kolegët, mund tjetë një vlerë e shtuar për këtë komision edhe thirrja e disa personave politik dhe teknik në nivelet larta të pushtetit lokal edhe për dëgjesa më të ngushta në para komisionit. E dyta. Prit, mund ta konsiderosh edhe pak a shumë ashtu, por nduket se është e qartë fare. Përveç dëgjesës publike në territor, të cilën pa dyshim që ne e konsiderojmë jashtëzakonisht të rëndësishme, të hapur madje për të gjithë që shprehin interes të marrin pjesë, kolegët tonë po sugjerojnë edhe dëgjesa pranë komisionit në nivel pak më të përzgjedhur, qoftë politik, qoftë teknik. Pra, mund të jenë ish kryetar bashkish, drejtor të drejtorive të ndryshme, ekspertë. Po, absolutisht. Më fal. Sepse është ekskursione ajo vajte. Nëse pra prit. Jo, do shkosh vetëm për sugjerim, më fal. Dhe ajo çfarë është më e rëndësishme se po arri
me falni, ata marrojnë të respektojmë njëri tjetrin. Dhe ajo çfarë është më e rëndësishme, pikërisht duke u përgjigj këtij interesi, është nevoja, dhe thash që në fillim, e zgjedhjes e para të vendeve neutrale, nuk mund të shkojnë ky komision dhe të bëjë dëgjesa publike në institucionet e bashkisë. Një. E dyta, në respekt edhe të paritetit që ka në thelbin e vetë ky komision, respektim në një farë mënyrë dhe në një farë piket edhe të përfaqësimit të personave që do të thirren dhe do të pranohen edhe në respekt të kapaciteteve të sallave ku do të zhvillohet, çka është e rëndësishme. E dyta, është krejtësisht e pa justifikueshme dhe pa asnjë produkt në shërbim të këtij komisioni diskutimet me ekspert, me specialist të institucioneve të pushtetit lokal të bashkisë, të cilët ju siguroj që nuk kanë lirinë e mendimit, e shprehjes së mendimit, pasi nuk do të gjeni asnjë specialist të cilës do bashki të drejtuar nga kjo mazhorancë që të shprehet në kundërshtim me reformën territoriale të 2014, shka është edhe thelbi sepse jemi mlelltu i nevojës për ndryshim. Dhe ajo, masi dolëm tek reforma 2014-s, unë e di që ky komision në mbledhjet e mëparshme të tij ka marrë vendim, ka bërë një draft agent ku u është kërku ekspertëve ndihmës të këtij komisioni të paraqesin një raport analize mbi reformën e 2014-s. Tani nëse keni me kaq merak çështjen e afateve kohore, pse nuk është gati para nesh në tavolinat tona raporti i analizës për reformën e 2014-s. Një reformë, se unë mund ta them fare qartë, e dështuar, për sa i përket funksionit real të saj në shërbim të qytetarëve, e cila ka qenë sot në domosdoshmërinë e kërkesës për një ndryshim të kësaj reforme, dhe pa analizën e cilës ne nuk mund të shkojmë të ballafaqohemi me dëgjesat publike me qytetarët. Tani, nëse do të jemi korrekt, po ju siguroj dhe ju garantoj që nuk ka as edhe një lloj benefitit të shkojmë ne dhe të dëgjojmë specialistët e institucioneve politikisht të drejtuara, të cilët nuk kanë kurajon dhe i mirë kuptoj, të shprehin as një lloj pakënaqësie përsa i përket as situatës aktuale. Nuk është hyrje, madje e them me keqardhje të madhe. Më fal. Unë u çaj hallin atyre. Nuk është hyrje, është qetësim që kam për to. Jo, ju siguroj që kanë pas liri ku e ku më shumë. Me buk në gojë nuk është kërcënuar në një. Më fal. Nëse mos hyni në to diskutime se janë të gjata. Po se është realiteti, nuk ju pëlqen realiteti atëherë. Dhe i kthehem prap nevojës së respektimit të thelbit që ka dëgjesa publike, me dyert hapura për qytetarët. Se përndryshe ne mund të shojmë dëgjesë publike, edhe kjo në një farë mënyrë dëgjesë publike është, për sa kohë është publike. Po nuk po kërkojmë të besoj. As nuk po kërkojmë një dëgjesë në nivel ekspertesh. Në qoftë se themi dëgjesë publike, ne kuptojmë nevojën për t'i dhënë zë opinionit të qytetarëve. Dhe jo vetëm të territorit të qytetit, por edhe të njësive administrative që mulojnë bashkitë të caktuar dhe komplet qarkut. Faleminderit. Ja, një minutë, me qënë se këtu hoth kjo sfida që dakord ta nisim ditën e premte dëgjesat dhe me kë do i nisim, ja pra si do ishte shumë e thjesht, ja si do ishte, se e tha zoti Dule dhe s'dua domethënë që t'ja marr autorsinë, e tha shumë qartë, duhet të rasi ministrin e linjës dhe është shumë logjike që starti tjetë me ministrin e linjës, t'japja i konceptin e tij të qeverisë për reformën aktuale. Po,
Po next pastaj vazhdon. Po do e bëjmë pra, do e bëjmë. Po e bëjmë. Po më sigurisht, e bëjmë. Po jo, se s'na je lutur, a vash një herë se na je lutur. Po patjetër more, këtë kam përpunë. As na je lutur, as ke kërë. Nëse doni, i themi lidhjes live, ta ndërpresim, bëjmë mbledhje pune, kam kërku, hajde bëjmë planin e punës, bëjmë planin e punës. Ore, planin e punës, hajde ta bëjmë planin e punës, sepse po, hajde bëjmë. Ja 1 minutë sa të mbaroj. Plani i punës ka nevojë, nuk mund themi, të bëjmë një takim të premten, pastaj të shohim ç'do bëjmë këngë në gjë. Më sillni dokument të shkruar, ose hajde ta flasim tani më Ne të takojmë parlamentarë. Kjo është propozimi jonë. Na sillni propozim tjetër. Po. Është edhe më efikas për mendimin. Ma thuaj më shkruaj se. Po mëse po e thotë. Mirë, atëre zoti Bozdo, fjala për ty. Ore, gjëja Po, zoti Male, fjala për ty. Tash unë kuptoj që se Klevis e mori një herë dhe besoj. Okay. Tash me sa kuptojmë tu, e kuptojmë shumë mirë që ne bëjmë atë e lagu se lagu dhe s'dum ta bëjmë këtë lloj procesi që kemi nis. Qofse s'dum ta bëjmë, ne nisim nga ana jon. Tash s'do të rrim ne jo po kryetarët e bashkive. Kryetarët e bashkive janë njerëz nderuar që kanë marrë më shumë vota se unë dhe zoti Bardhi, kanë marrë më shumë vota se shumë deputet, apo kryetar këshillash qarku apo deputet tjerë, kështu që ja njerëz nderuar, ne mund ta bëjmë me ata, lutem se s'ndërpreva, nuk të fola kur fole ti. Dhe nëse nuk e keni me dëshirë, nuk kemi nevojë të bëjmë tu, hedhim topin me njëri tjetrin, e lagu se lagu. E lejmë fare, ne bëjmë procesin ton, ju vazhdoni procesin tuaj si keni dhe kaq. Këshillat apo ambientet e këshillat bashkiake janë të popullit, nuk janë të kryetarëve të bashkive. Janë të gjithë, janë të komunitetit, është një parlament i vogël që ka një pushtet vendor atje, që ne mund t'i bëjmë mbledhjet atje, se nuk është ndonjë gjë që të kemi kaq shumë impresionim ne që do shkojmë atje ke bashki dhe çfarë ndodhi. Asgjë. Do shkojmë, do bëjmë pika, do të bëjmë pikën e parë para. Okej. E bëjmë pikën e parë para, dëgjes publike me popull, pastaj vazhdojmë pjesën tjetër me radhë. I heqim edhe këtë pjesën e drekave të punës, si kemi shumë probleme që jemi proces tjetër, unë zoti Bozdo, kështu që vazhdojmë pjesën tjetër, por ama nuk duhet të fillojmë bëjmë kështu. Nëse nuk jeni dakord, hajde ne dalim në një propozim tonin, ne duam kështu, do dalim, do shkojmë komunitet edhe për respekt atyre njerëzve. Atje nuk kemi se i thrazim këtu, se nuk janë komision hetimor, por jemi një komision për reformë territoriale, jo hetimor, për t'i pyet këtu para një këshilli, ne se nuk është në i kaq kishë. Se ndoshta edhe ju ka marrë mallit ju shohin atje, mëse nuk shohni fare. T'ju shikojnë njerë, t'ju takojnë, t'ju të shifni pak më afër. Kjo është e gjitha. Kaq kishë. Zoti Bozdo, fjala për ju. Ka njëri tjetër që do të flasi se ka problem se po flet zoti Bozdo për herë të tretë. Po patjetër. Kush e do fjalën nga ana e majorancës? Jo, kush e do thashur, nuk besoj që ka emër kush. Zoti Jajaj, po. Ta vazhdoj. Unë dua thjesht ta facilitoj. Mos dakordësia jonë është në thelbin e një problemi që është absolutisht i tejkalueshëm. Ne perceptojmë që vajte atje për të folur me kryetarin e bashkisë atje, e të gjithë bashkë, e për të bërë një seancë një orë gjysmë, për sa probleme që janë shumë të rëndësishme, dhe për të ndarë në ca grupe që pastaj edhe njerëzit do duan të kthehen ndej, është jo efikase. Jo efikase për kohën që shpenzojmë, jo efikase për edhe shpenzim kohë edhe për udhëtimin për të vajtur atje, dhe jo efikase se të jemi sigurt që nëse duam t'i bëjmë edhe sipas kësaj agjende që keni sjellë ju, takimet siç duhet bërë, nuk e menaxhojmë dot kohën. Dhe për këtë arsye, erdhëm me një propozim, dhe prandaj morëm 10 apo 15 minuta kohë, që të kemi mundësi t'i prekim të dyja. A, të bëjmë konsultime dëgjesa publike të mirëfillta, që në rastin më të mirë do jenë 2 orë, 2 orë e gjysmë, ndoshta kam bërë vetë më shumë.
pavarësisht se këtu kemi në agjendë vetëm një orë gjysmë. Pra, që do shkojmë në qarqe, kjo është e pa diskutimt, se nuk ka kuptim ndryshe. B, në mënyrë që të kemi më shumë kohë, të komunikojmë me zyrtarët, me një zyrtarët, me njerëzit që e dinë edhe me ekspertë, të cilat do t'i vendosin bashkë. Të kemi një mundësi që ta luajmë këtu, siç tha zoti Dule, ta luajmë këtu, që të jemi të tërë, ose një pjesë e jona, se ndoshta asnjëherë s'na ka përqelluar për të qenë tërë, që të bëjmë pyetjet e duhura, të marrim përgjigjet e duhura dhe të kemi mundësi të thellohemi në atë gjë. 3. Kur mund të fillojmë? Mund të bëjmë një plan pune dhe të fillojmë që të premten me një dëgjes me ministrin, siç tha zoti Dule. Dhe mund të fillojmë ndoshta të hënën, ndoshta të martën, po jo më larg se kaq. 4. Me kë do ta fillojmë? Me të gjithë ata që do ta fillonim ndryshe. Thjesht i lajmërojmë që të vinë këtu. Në vend që ta bëjmë një mbledhje të shkojmë në 7 veta për të takuar 15 veta në mjedisë bashkie, jemi këtu. Dhe kemi mundësi që vetëm me rrugën që mund të kursejmë, pa llogaritur gjithë gjërat e tjera, të bëjmë 3 orë, 4 orë më shumë aktivitet. Dhe në fund të ditës është shumë më e bukur dhe më e mirë kështu. Pse? Edhe për transparencë ka publiku më. Se të jeni të sigurt që nuk transmetohet asgjë po vajta unë gjithandej. Këtu transmetohet. Dhe duhet që t'i dëgjojmë njerëzit. Kështu. Ja, në thelb është ku do i takojmë këta njerëz. Nëse kemi bërë 3 orë debat, vetëm ku do i takojmë, ne mendojmë që është shumë më efektive dhe nuk po shpikim në gjë, as po propozojmë diçka të paparë më parë. Komisioni i mëparshëm, që është marrë me reformën, ka bërë të njëjtën gjë. Komisionet e tjera i thrasin për seancë dëgjimore njerëzit palët e interesit. Jo dëgjesa publike të mëdha, që janë të detyrueshme dhe do të ndodhin në të gjitha rastet pranë komuniteteve. Pranë komuniteteve. Të japim seriozitet kësaj gjëje, këtë jemi duke thënë, dhe të marrim pak më shumë kohë, jo më shumë ditë, po pak më shumë kohë brenda të njëjtës ditë, për të pyetur dhe më shumë, për të folur më shumë, për të vajtur deri në fund të çështjeve. Kjo na shqetëson kaq shumë, o do shkojmë ne o në Tiranë, o në Elbasan, ose në Durrës, ose në Berat, ose po erdhën ata këtu? Jo. Jeni sigurt që koha jonë është shumë e ngjeshur se koha e tyre. Dhe para një komisioni jo hetimor parlamentar është detyrë, se për hetimorët detyrë, sa të desha thoja, është detyrë të vinë dhe të lënë edhe 2 orë, 3 orë nga dita e tyre për të dëshmuar për eksperiencat e tyre. Ja ka që thjesht është kjo punë. Pse duhet ta komplikojmë kaq shumë? Dhe këtu hidhen teza, jo po nuk doni, jo më duam. Pikërisht se duam, jemi duke ardhur me një propozim alternativ, që ta bëjmë më mirë, mos humbim kohë fare. Mirë, dakord tani, po shpenzimet. Po që kjo historia... Zoti Bozo, zoti miq. E merr përsi për bashkitë forta. Lutem. O bashkëtar, të lutem. Kërkoj zimet e Drekës ku shkojmë atje, kush i paguan? Jeni dakord ti. Atëre Dorim Peris. Tani kërkoj që të bëjmë një 10 minutë pushim, që të bëjmë një diskutim jashtë mbledhjes me bashkëkryetarët teknikisht për të rënë dakord për një ndoshta një modalitet, nëse mund të bëjmë dakord, më pas të rimblidhemi për 10 minuta për të ashtu. Kështu që 10 minuta.
Por, nuk e shprehet qartë qëndrimin tonë. Nuk tham ne që nuk duam, se këto janë përshtypje që përpiqeni t'i kultivoni. Nuk tham ne që të mos bëhen dëgjesa publike. Se ne tham këtë, ju thatë atë, ne tham edhe këtu, edhe dëgjesa publike në teren. Nuk kemi përjashtuar të bëhet e qartë se përpiqeni të krijoni përshtypje për qëndrime që nuk ekzistojnë. Ju faleminderit. Atëre, kërkesa që i bëra në fakt bashkëkryetarit është eksaktësisht kjo. Merrni kohën që ta shkruajmë planin e gjithë muajit, siç e mendoni ju. Ne kemi shkruar si mendojmë ne, t'i vendosim këto dy dokumenta që nga një diskutim praktik, teorik, që themi të takojmë këtu, të themi ne mendojmë që ditën e hënë të takojmë Shkodrën, me këto pjesëmarrës 10 veta, 12 veta, 13 veta, këto aktor. Ditën e mërkurë të thrasim Lezhën me këto njerëz. Si do jetë formula që dim eksaktësisht të bëjmë një plan të gjithë muajit, ta dakordësojmë planin e gjithë muajit, ne kemi bërë propozim kush janë aktorët që gjykojmë neve që duhen thirrur ose që duhen takuar. Pastaj modalitetin, hajde ta diskutojmë, s'ka më problem. Por thelbi është që ne gjykojmë që grupimi i njerëzve që kemi parashtruar në listën që u ndam, janë njerëz që duhet dëgjohen në komisioni, kjo strukturë njerëzish. Pastaj modalitetin, por ama nga ana tjetër nuk duhet të bëjmë, pas ka problem si dëgjojmë neve, nëse s'doni ju i dëgjojmë ne, s'ka problem. Pra, këdo që s'doni dëgjoni ju, nuk ka problem i dëgjojmë ne. Pjesa e dytë është të mos miratojmë një takim të radhës, të miratojmë një agjendë të gjithë punëve të muajit, t'i japim kohë njerëzve t'i lajmërojmë, t'i themi do vini apo do shkojmë në këtë datë, dhe ta di njerëzit që përpara të bëjmë plane, sepse dikush mund të jetë një udhtim, dikush s'është këtu, dikush s'mund të ta ditë se kam mbledhje këshilli bashkiak, nuk e di si gjë, të ajustojmë agjendat me gjithë njerëzit, sepse t'i japim mundësi njerëzve të bëjmë punën që duhet, kjo është gjë. Po, dhe patjetër duke konsideruar dëgjesat publike me komunitetet që i kanë kërkuar tashme ato, por edhe si parashikim për të caktuar data të lëna në opsionalitet për kërkesa që do na vinë në vazhdimësi, qoftë në faqen e komisionit, qoftë edhe në adresat tona, në inboxet tona, apo faqet tona në rrjetet sociale, duhet edhe ato t'i konsiderojmë. Megjithëse unë pretendoj që komunikimi të jetë me faqen zyrtare të kuvendit. Mirë, atëherë kalojmë tek pika e miratimit proces verbalit mbledhjes së datës 27/11/2025. Është një pikë që duhet ta kishim kaluar të parën. A jeni dakord? Keni vërejtje? Kalojmë. Miratohet. Mbledhja konsiderohet e mbyllur. Faleminderit.